Pas vizitës së tij në Gjermani, ku zhvilloi takime të nivelit të lartë me presidentin dhe kreun e parlamentit gjerman, presidenti Bujar Nishani ka dhënë një intervistë për agjencinë Deutsche Welle, duke komentuar aktualitetin politik, reformën në drejtësi dhe situatën parazgjedhore. Zoti Nishani tregohet mjaft i ashpër kur flet për reformën në drejtësi, duke konsideruar se problemi më i madh janë disa gjyqtarë që i shërbejnë politikës në dëm të qytetarëve të zakonshëm. Absolutisht, kjo për mua është forma më e lartë e korrupsionit. Dhe nëse një gjyqtar i korruptuar ka të gjitha mundësitë të vihet para drejtësisë, një gjyqtar i korruptuar politikisht është shumë i mbrojtur dhe ai kthehet në një aset negativ për shoqërinë në tërësi, sepse ai shërben një politikani, një njeriu me pushtet, dhe kjo i shpërblet duke lejuar atë që t'i bjerë në qafë dhjetra, qindra qytetarëve në konfliktet e përditshme. Drejtësia mund të shpëtojë, por kjo kërkon një vullnet të qartë të politikës. Njerëzit që marrin mandate nga qytetarët për vendimarrje duhet të kuptojnë se nuk ka pushtet të përjetshëm. Nuk ka pushtet të përhershëm, se reforma në drejtësi nuk është për t'i shërbyer një njeriu apo grupe individësh të caktuar, por për t'i shërbyer Shqipërisë e shqiptarëve. Unë besoj se nuk mund të realizojmë një reformë në sistemin e drejtësisë me individ që kanë udhëhequr mekanizmin më represiv e më brutal të shtypjes së qytetarëve të Shqipërisë në kohën e diktaturës. Nuk mund të realizojmë një proces e një reformë në drejtësi nga njerëz, të cilët kanë qenë emblema të korrupsionit në sistemin e drejtësisë për vite e vite me radhë. Kritikave të tij nuk i shpëton as majoranca e cila për Nishanin duhet të bëjë një reformë për qytetarët dhe jo për interesa personale.